Ovi më shumë dhe, parë se më janë një video, dhe ishtë me auru festen e 28 nëntorit ke Shqiptarve anën banë botës. Macedoni, Kosovë, Shqipni, Diaspor, ka ka Shqiptar në glop, që shto të dhe vali, ka ka Shqiptar në glop. Urime, festa e 28 nëntorit, pritshme e shumë nëntorat tje. Shkojme video. Ku shumë se vejnë Hamza Ops TV, unë e Hamza dhe sot një rikëtime në video tjetër. Vish pas e mjani videos e diri si se er, mës harëni me bu subscribe që arrejme për u objese më fësajmë le dhe follow në Instagram Hamza Bityqi 5, Hamza Underline Maps TV, uvejt në Underline Bityqi 7, linkat e ke që TV e keni poshtë në description. Ok, më fësajmë le jeri këtime në video tjetër, nështë e keni po prej thumbnailit, edhe prej titullit, se qka kjo video, qka kontenti kësaj video. Jena mo vice në sezoni, vice mujnë e botorit që lutë kupe e botës, edhe po du me ju të regu do fakte, rreth stadionit 974. Të fakte nuk i kam shpik vet, po i kam marrë për Instagram të fakteinteresante.al. Është një faqe që qëtë fakte shumë interesante, mëni me shku me këshyrë. Edhe shka kam ju të regu unë rreth këti stadionit, kam ju të regu disa fakte. Shka e në ato, okej, spojlo dhe shumë, po shkoj me faktin numër 1. Të shumë, e dini se stadiumi ku do luet këtë vit botrori ka një veqëri të pazakont. Dhe me thonë e pas ka një veqëri të pazakont. Qëka është? I gjithë ki stadium është i përbër nga kontinjer transporti që transportojnë madhra, si që njët edhe Katari që është qasë i vejni. Pikër ishtë 974 të tilë, ashtu si që kanë vendosur edhe emri. Stadiumi 974. Veqëria e ti është se aji mund të shmontohet i gjithë dhe të vendoset diku tjetër. Dhe se qyshe mora vesh une, ky stadion mas botrorit ka më dhonë donacion të një shtetë. Edhe se Kosova ka hi si konkurent për me morë këtë stadion. Isha Allah e binë që du në shku. Mas fa më mërmenja. Fakti tjetër është ideja e stadionit me kontinjet për shfarëson traditën e Katarit për të bërë transport e gjithë botën. Që është e thashe dhe ma heret që ki stadion është i bo me kontinjet që përfaqëson Katarin, se Katarin njës është qasi veli. Masa nëjra, gjithashtu numri 974 është edhe numri prefix i shtetit e Katarit, dhe më ta shtetit ku luhet kampionatit botëror. Në s'ka më i që të kemë faktët, që të i gjitha faktët e fakteinteresante.al, underline e ka poshtë. Kështu që faleminderit që keni këshirë videon dhe i në fond, mos harroni me bë like, share, subscribe, dhe shihemi në videon tjetër. Peace out.